Zjar fiksi të Ferizajt nuk i kanë kushtet elementare për një intervenim të sigurt. Kështu tregoi sot komandanti i kësaj brigade, Halil Osmani, gjatë një takimi që pati me kryetarin e komunës Ferizajt, Muharrem Sfarçën. Sfarça e vizitoi këtë brigadë në prag të paralajmërimeve për ngritjen e temperaturave gjatë ditëve të ardhshme, duke kërkuar nga ta gatishmëri për punë, por fatkeqësisht këtë herë nuk u premtoi atyre kushte më të mira. Na për kushte, sësi në orë. Me të rëllëgët para lajmërojmë temperatura ekstreme 17 ditët e arshme dhe arsujet që ku morë të që t'ju motivoj që t'i kryni me përgjësi gjitha punët edhe ato të paparashikime që eventualisht mund të paracitën trasteve të emergjensave. Unë jam shumë i vedishëm që zjarfikësit kanë nevoj për pajisje të reja, për automjete më shumë, po edhe për staf, i cili mjerisht akoma nuk është ai i cili do të duhet të ishte në proporcion me numrin e banorëve. Por fatkeqësisht ne akoma nuk kemi arrit që ta aktivizojmë qendrën rajonale të alarmit për shkak pengesave ligjore që kanë komunat dhe ingerencave të kufizuara që të ndërhyjnë në këtë aktivizim. Edhe pse kemi pas premtime të vazhdueshme nga Ministria e Punëve të Brendshme që qendra rajonale e alarmit në Ferizaj të aktivizohet. Tashmë nuk mund të kemi ndonjë shpresë që kjo mund të ndodhë shpejt, edhe për shkak të mungesës së institucioneve ekzekutive, por ne shpresojmë që në të ardhmen me përgjegjësi do të sillemi ndaj kërkesave të qendrave të mëdha komunale të Kosovës, siç është edhe komuna e Ferizaj. Ndërkaq komandanti zjarfikësve u ankua se ky institucion është në prag të falimentimit. Që disa pajisje elementare të cilat janë të domosdoshme shumë për momentin, janë bateritë e dorës, radiolidhjet dhe një kompresor për mbushjen e bombolaftorit. Kena probleme shumë serioze me to dhe nuk i kemi për momentin. Bateritë e dorës dihen se në zjarmet gjatë natës, po kemë të lashe për futin e për objektet mërëshme. Radiolidhjet, po kena pengesa për shkatë komunikimit në mjetë veti. Bombolat e gasit jenë pati të resurshum për arsujë se na futmi në përtimi dhe në për objektet mërëshme, të cilat jenë shumë domosdoshme kryetor edhe mundovët në i bëjë shëtu, nuk jenë qmim shumë i lartë, se për bes kena shumë të lashe dhe jena, dhe thot nuk do t'jem sukses shumë qo se nuk i kena këtë bëjë. Po, në nuk besoj që e kalen 5-6 mera. Nuk është vlerë shumë e modhe dhe mbulion këto gjonat të cilat janë shumë domosdoshme për momentin për njësi zjarfikse dhe po kemë probleme, ka mundësi të vdes qytetari, të vdes zjarfikse gjatë futjes në do një zjarë në branshëm dhe këto po ndikojnë të ne, po kemë të lashe, po do të vimërujmë dhe pëntorët, pe dini që na s'kena sigurim, shëndetësor, as kemë asë gjë dhe do të jemë shumë të kujdesshëm edhe për punëtorin, po edhe për qytetarin tur. Unë premtoj që këto kërkesa do të realizohen me urgjencë brenda ditës së sotme. Ndërkaq po ashtu, shpresoj që edhe mediat do të jenë në funksion të kësaj, duke sensibilizuar opinionin, spaku edhe duke përsëritur ato video që ne i kemi bërë në bashkëpunim me OSB-n vitin e kaluar, i cili tashmë është aktual sikurse çdo herë. Dhe besoj që qytetarët do të jenë ata që do të bashkëpunojnë me institucion. Ndërsa zjarfikësit me përvojë të gjatë pune, thanë se ky institucion është më i harruari nga pushteti. Drejt më thonë, unë jam punëtori vjetëm me dëshëkët mi, dhe që 17 vite, po sa investu në këtë institucionin tënë, e din të gjithë. Nuk e di pse, institucionin nuk ka të ardhme, po ka hargjime, duket për qëta. Edhe nështë institucionin më i harrum. Se i përket për kushte, të gjithat, ato elementare që kanë, si për shembull radiolidhje, dritat, bateritë, aparati për mbushjen e bocave për gjallë, nuk po na mungoj të gjithat. Edhe një ashtu edhe objekti është shumë i vjetrur, gjatë pushimit mundi me këqyra dhe mërana ku e bëjmë pushimin janë shumë të vjetra. Përveç rreziku që ka në teren, zjarfikësit e Ferizajt po ankohen që të rrezikuar janë edhe në objektin ku punojnë e qëndrojnë. U tha se dita ditës, objekti ka filluar të shembet.